Професор Севици, мирдита. Мирдита. Të doja që intervjistën tonë të fokusonim në çështje në përdorimit të monedave të huaja në ekonominë e brendshme. Po i referohem edhe nismës më të fundit marë nga Banka e Shqipërisë, po ashtu edhe nga Ministria e Financave, që po ndërhyjnë në mënyrë që të rrisin përdorimin e monedës vendase. Pse? Pse ka ardhur kjo? Pse u desh që të bëhej, të merej ky vendim për rritjen e përdorimit të lekut? Në fakt, më shumë është një tërheqje vëmendje dhe një kujdes që bën apel Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Financave deri diku në lidhje me atë fenomen që quhet euroizimi i ekonomisë shqiptare. Me euroizim të ekonomisë shqiptare në kuptojmë faktin që një pjesë e rëndësishme e transakcioneve, e çmimeve, e pagesave apo dhe depozitave në Shqipëri janë në monedhën euro dhe Shqipëria është bën pjesë në grupin e atyre vendeve që praktikisht janë me dy moneda. Leku që është moneda jonë dhe moneda kryesore, por edhe shifra që qarkullon për në nivelin 30-35% e eurizimit, së fundi edhe dokumenti fundit i Bankës Shqipërisë që depozitat më të mëdha në Shqipëri janë euro se sa në lek, tregojnë prezencën e madhe që ka euro në ekonominë tonë. Dhe kjo lidhet besoj me dy faktorë, lidhet me faktin që remitancat nga rreth 1 milion shqiptarë që janë kryesisht në Greqi, në Itali, në Gjermani dhe në vendet e eurozonës dërgohen pothuajse në euro. Së dyti 65-70% e vëllimit tregtisë së Shqipërisë zhvillohet me vendet e eurozonës, pra duke përdorur euron si monedhë. Natyrisht, nëse do analizojmë disa faktorë, Banka e Shqipërisë bën apel për kujdes më të madh në raport me përdorimin e lekut dhe euros. Dhe do duhet që të evidentojmë disa elementë se për çfarë kujdesi bëhet fjalë. Në radhë parë, kujdesi kryesor duhet të vijë në faktin e mënyrës se si merren kredit dhe si shlyhen ato. Një pjesë e rëndësishme e kreditorëve në Shqipëri, e kreditmarrësve, kanë marrë kredi në euro, ndërkohë që monedhën kryesore që zhvillojnë aktivitetin apo kanë të ardhurat e tyre, e kanë në lek. Dhe natyrisht në këtë rast janë shumë të ekspozuar ndaj ndryshimit të kursit të këmbimit. Mund të ketë momente kur kursi i këmbimit është i favorshëm, pra euro bëhet më i lirë, dhe ai që ble euro çdo muaj për shkruar kredin, i ble ato më lirë se sa në periudhën fillestare të marrjes kredisë, dhe natyrisht është një avantazh i madh për të. Po mund të jetë edhe efekti kundërt që në një moment caktuar leku të nënvlefcohet dhe euro të rivlerësohet më shumë, çka mund ta bëjë kursin e këmbimit më të pafavorshëm për ata që detyrohen të blejnë euro në treg dhe përpasoj kredin më të shtrenjtë. Kredia më e shtrenjtë natyrisht që e bën më me risk kredimarrësin për t'u futur në kreditorët me probleme, pra për mos qenë korrekt. Nga ana tjetër, Banka e Shqipërisë bën politikën e saj monetare për mbajtjen e nën kontroll të stabilitetit çmimeve dhe normës inflacionit në intervalin 2-4% siç është objektivi dhe instrumenti kryesor i saj është norma baze interesit. Në këtë rast, nëse në paralel me lekun është dhe një monedhë tjetër, është normale që fuqia dhe ndikimi apo efekti i vendimarrjes përsa i përket politikës monetare është më i dobët se sa po të ishte vetëm një monedhë dhe vetëm leku. Kështu që edhe Banka e Shqipërisë për arsye stabilitetit financiar, edhe të një efekti më të madh të politikës saj monetare, bën thirrje për të ruajtur dhe për të dhënë përparësi përdorimit të lekut në raport me euron. Po, profesor, pse është kaq e përhapur, janë të përhapura në Shqipëri transaksionet në monedhën kryesisht euro? Shiko, Shqipëria ka një specifik që ndoshta pak vende kanë facilitete bizneset? Pse ndodh? Besoj që kanë facilitete bizneset sepse meqense jemi një vend tipik eksportues, importues, më falni, normalisht importet kryesore vijnë nga vendet e eurozonës. Dhe natyrisht derisa blihen me euro, normalisht është më e lehtë edhe të shiten me euro. Nga ana tjetër dhe një pjesë e madhe popullsisë mendoj që disponon burime të rëndësishme dhe rezerva të rëndësishme në euro si pasoj kryesisht e remitancave, por dhe faktorëve tjerë që i përmendëm. Kështu që ka dhe më kollaj që dhe kursimet e veta t'i ketë në euro edhe pagesat t'i bëjnë në euro. Dhe nga ana tjetër është dhe një element psikologjik mendoj që shqiptarët janë popull që mësohet lehtë me monedhat, nuk kemi pasur problem as kur ishim me dollarin, që përdorni më shumë, as tani që përdorim euron dhe duket si diçka normale.
Plus dhe fakti që në tregun shqiptar disponibiliteti e eurove është shumë I madh dhe nuk ka asnjëherë rrezik që ti të gjendesh në një moment vështirë përsa I përket marrëdhënieve midis lekut dhe eurës dhe disponibilitetit që duhet I kesh në euro. Po kush penalizohet në këtë pikë nga përdorimi I euros? Penalizimi mund të vijë vetëm në rastin kur euro do ketë luhatje dhe kur euro do forcohet në raport me lekun. Nga ana tjetër, kjo ka të bëjë edhe me raportin midis importeve dhe eksporteve. Në rast se Shqipëria në tregun monetar shqiptar, po themi çmimi I euros bie, pra euro është një monedhë më e dobët në raport me lekun ose me përqindjen e këmbimit që ka pasur disa muaj më parë, natyrisht që favorizohen importuesit shqiptar, të cilët me, si thosh, me të njëjtën sasi lekësh mund të blejnë një sasi më të madhe eurosh. Dhe në këtë fakt, importet shqiptare bëhen relativisht më të lira. Por nga ana tjetër, penalizohen eksportet shqiptare, sepse në qoftë se ata kanë bërë kontrata me një euro që ka qenë relativisht më e fortë, dobësimi dhe rënja e euros natyrisht që I krijon më pak të ardhurave dhe I bën më pak konkurus në tregjet ndërkombëtare. Po me dollarin si jemi? Nëse mund të përdorim termin dollarizim. Jo, dollari është në vitet e para tranzicionit kur dhe euro nuk ishte, dollari natyrisht që shqiptarët ishin më të mësuar me dollarin dhe përdorin më shumë dollar, ndërkohë që shqiptarët në Kosovë, Maqedoni përdorin më shumë markën gjermane. Do të thonë dollari ishte një monedhë tipike e huaj që përdorin më shumë në Shqipëri. Edhe shqiptarët e Malit të Zi, edhe shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë, edhe për arsyet e emigracionit të tyre të madh në Gjermani, kishin prirje të përdorin më shumë markën. Mendoj që gradualisht me futjen e euros, sidomos mas vitit 94-95, pesha e dollarit në Shqipëri ka rënë, edhe për faktin se import-eksporte dhe aktiviteti jon me zonën e dollarit, natyrisht që ka ardhur duke u zvogëluar në raport me import-eksporte me zonën e euros. Ka pasur tendenca në vitet caktuara kur euro është forcuar shumë ose ka qenë një monedhë që nuk varej nga ne, si është politika monetare e Bankës Qendrore Evropiane dhe tregtarët shqiptarë kërkonin më tepër stabilitet dhe marrëdhënie me zonën e dollarit, po aktualisht mendoj që dollari vjen më shumë në Shqipëri qoftë nga investimet e huaja direkte që bëhen dollar, qoftë nga disa marrëveshje me institucionet e rëndësishme ndërkombëtare, ndërkohë që euro vjen në mënyrë shumë më masive nga remitancat kryesisht, ka në vitet e saj më të mira ka qenë mbi 1 miliard euro në vit. Tash nga shifrat e fundit luhatet në 700-750 milion, që prapë është shumë për një treg të vogël monetar siç është tregu shqiptar. Profesor, përdorimi në mas I monedhës europiane, ul besueshmëri në monedhën tonë kombëtare dhe nëse po, çfarë do të thotë kjo? Nuk mendoj që ul besueshmërinë. Jam shumë dakord me faktin e kujdesit të natyrës prudenciale që ka Banka e Shqipërisë për sa I përket forcimit ruajtjes dhe stabilitetit të lekut dhe kujdesi që duhet kemi në përdorimin e euros. Por nga ana tjetër mendoj që Shqipëria nuk e ka euron siç mund të jetë rasti I Kosovës ose rasti I Malit të Zi si një monedhë artificiale në sensin që nuk është monedha e vet, nuk bën dot një politikë monetare dhe varet shumë nga sasia e eurove që mund të ketë brenda nga eksportet e saj, nga shërbimet apo nga të ardhurat e saj natyre. Shqipëria e ka euron një monedhë paralele me lekun që ka ardhur për gjithë faktorët që përmendëm dhe mendoj që po aq sa duhet jemi të kujdesshëm për të respektuar dhe rekomandimin dhe kërkesën e Bankës së Shqipërisë, po aq duhet jemi mendoj edhe të sigurt dhe të kënaqur për ekzistencën e euros, sepse në një farë mënyre konkurenca midis dy monedhave dhe nëse ti ke si konkurent një monedhë të fortë që ndryshme siç është euro, natyrisht jo vetëm që nuk e dobëson, por mendoj që e përmirëson lekun, e bën më transparent politikën tonë monetare dhe nga ana tjetër është edhe një lloj konkurrence midis dy monedhave. Pra çdo lloj politike që mund të bëhej ose mund të bëhet në rast kur ti ke vetëm një monedhë që mund të ketë brenda dhe subjektivitet dhe shumë elementë tjerë, në rastin e euroizimit të lartë që ka Shqipëria, mendoj që I bën mirë edhe lekut prezenca e euros dhe jo e kundërta. Por gjithmonë brenda disa masave dhe disa kritereve të caktuara, sepse çdo abuzim në një drejtim natyrisht do sillte dëme në anën tjetër. Cilët janë instrumentat që mund të përdorin institucionet shtetërore përsa I përket pikërisht rritjes konsumit të lekut në ekonominë e brendshme?
përdorimi të lekut. Kjo ka qenë një shqetësim i vazhdueshëm dhe në fakt ka pasur një përmirësim, ka një përmirësim në muaj dhe në vitet e fundit për sa i përket përdorimit të lekut, po mendoj që problemi ka lindur shumë vite më parë për veç faktorëve që përmendëm dhe për një faktor tjetër. Mbas krizës së 2008-s, euro u dobësua si monedhë dhe vendet e eurozonës ishin në një nivel inflacioni shumë të ulët, pothuajse në nivel zero, me një risk të madh deflacioni. Dhe në këto kushte, edhe për pasojë të politikave specifike të Bankës Qendrore Evropiane, jo vetëm për uljen në normat bazë të interesit, por edhe për atë që quajmë politikat lehtësimit sasior, cilat e rritën në masë sa disponibilitetin e euros në sistemin bankar evropian të eurozonës, kredit në euro ishin shumë më të lira se kredit në lek. Pra përqindja e interesit të kredive që merreshin në euro ishte më e ulët se sa përqindja e interesit të kredive në lek. Ishte disa herë më e ulët. Dhe shumë njerëz, shumë biznesa, individ, u prirën thjesht nga një krahasim midis një norme interesi dhe një norme tjetër kur merrnin kredi. Pa u thelluar shumë se si mund të jetë evolucioni dhe lëvizja e kësaj norme interesi, pa u thelluar shumë se si mund lëvizi përqindja e këmbimit midis dy monedhave dhe kostot shtesë që mund të kesh nga ky ekspozim risku në një monedhë që ti nuk e as aktivitetin, as të ardhurat e tua kryesore. Gradualisht, mas disa thirrjeve të herpasershme të Bankës Shqipërisë, sepse nuk janë vetëm tanishme, ka disa vite që vazhdimisht bëhet thirrje dhe shpjegohet pse duhet jemi të kujdesshëm në këtë pikë, mendoj që ka një kthim të tendencës, është rritur për herë të parë në 2-3 vitet e fundit, aktiviteti në lek, kreditdhënia në lek e ka kaluar dhe është rritur ndoshta 8 ose 10% në raport me kreditdhënien dhe me aktivitetin e euro. Çka tregon që vëmendja më e madhe dhe përputhja më e madhe e gjithë kreditmarrjes në Shqipëri midis aktivitetit të ardhurave në lek dhe marrjes kredis në lek po e përmirëson situatën. Megjithatë, të dhënat e fundit të Bankës së Shqipërisë, mos gaboj të djeshme ose të pardjeshme, tregojnë që në sistemin e depozitave në Shqipëri, prap depozitat në euro janë më shumë se depozitat në lek. Pra në një farë mënyre ne nuk mund ta shmangim përdorimin e euros, sepse ndryshe detyronin bankat që të eksportonin në thonjza apo të investonin jashtë, sasi edhe më të mëdha se ç'bëjnë sot për arsye të tjera. Pra duhet jemi të kujdesshëm, duhet të ruajmë një lloj ekuilibri, duhet të qartësojmë dhe të informojmë si duhet bizneset, individet, përsa i përket rreziqeve dhe ekspozimit që ka qoftë ai qoftë sistemi bankar nga kjo punë, por nuk mendoj që ashtu si që keq kuptua edhe në disa raste, që tani duhet të jemi shumë kërkus dhe duhet mendojmë ta braktisim me euron, se duhet patjetër që të forcojmë dhe të kemi besim te leku. Çfarë ndikimi mund të ketë kjo në kursin e këmbimit? Qoftë përdorimi në masë i euros dhe qoftë rritja e përdorimit të lekut. Kursi këmbimit është njësoj si çdo mall tjetër në treg në raportin kërkesë-ofertë. Natyrisht që përtej fuqisë çdo monedhe është fuqia ekonomike dhe politikat kryesore ekonomike dhe financiare të çdo vendi, por e thënë në mënyrë të thjeshtë, edhe monedhat kanë kërkesë-ofertën e tyre, pra disponibilitet dhe kërkesa që kanë treg në raport me njëra tjetrën. Dhe po aq sa ndikon në kursin e këmbimit e curia e tyre në tregjet ndërkombëtare për raportet midis monedhave të forta me njëra tjetrën, po aq ndikon edhe gjendja e brendshme e kësaj raporti kërkesë-oferte dhe likuiditeti që ka brenda vendit. Fakti që në Shqipëri u bën vite që leku në raport me euron po dhe me dollarin, pavarësisht luhatjeve dhe një lloj nënvlerësimit lehtë nga njëri vit në tjetrin, janë raporte shumë stabil. Pra tregu monetar shqiptar brenda tij nuk rrezikohet nga luhatje të mëdha për sa i përket marrëdhënieve të lekut me euron ose me dollarin. Problemi është nëse në tregjet ndërkombëtare si pasojë e politikave qoftë Federale Rezervës në Shtetet e Bashkuara, qoftë Bankës Qendrore Evropiane, për arsye të objektivave të politikës tyre monetare mund të ketë luhatje, natyrisht ato shumë shpejt reflektohen edhe në tregun shqiptar. Pra mendoj që në këtë rast, prandaj edhe kujdesi i shtuar i Bankës Shqipërisë mburon nga fakti që është një monedhë e curia e cilës nuk varet nga as nga politika monetare shqiptare, as nga tregu shqiptar. Kështu që ne duhet vazhdojmë të jemi të kujdesshëm në përdorimin e saj, sipas atyre kriterëve që tham, por pa menduar që është një monedhë që duhet ta
ta braktisim, duhet ta nënvlerësojmë apo duhet ta neglizhojmë. Po e përfundoj duke thënë që për ne është avantazh që jemi një vend i eurizuar, që jemi një vend që edhe perspektivën e kemi për të integruar në Bashkimin Evropian dhe pastaj për të integruar në Eurozonë, dhe natyrisht se të është përdorimi kaq masiv i euros në mënyrë korrekte në Shqipëri, natyrisht që është një hap përpara drejt kësaj rruge që ne do ndjekim. Profesor, për te i temës, kjo është një pyetje që nuk mund të evitoj. Do doja t'i bënim një lidhje situatës politike me mënyrën se si ekonomia shqiptare funksionon, nisur nga të gjitha zhvillimet e kohëve të fundit, sigurisht në politika. Natyrisht, jo vetëm në këtë rast, po po të shikosh që nga viti 1992 dhe deri më sot, ka një korrelacion shumë të fortë midis, sidomos periudhës viteve zgjedhore dhe treguzve ekonomik. Fatkeqësisht, në shumicën e rasteve, po thuj se në të gjithë rastet, ekonomia gjithmonë është lëkundur në vite zgjedhore. Është lëkundur për dy arsye, edhe nga paqartësia dhe konfliktualiteti politik i lartë që ekziston në Shqipëri kur ka zgjedhje, po dhe nga fakti që gjithmonë pozita dhe opozita në Shqipëri kanë parë bardhëzi politikat ekonomike, financiare apo makroekonomike të njërës palë dhe tjetërës. Dhe gjithmonë biznesi që ka ndjeshmërit lartë qoftë ndaj një rastit parë, qoftë ndaj rastit dytë, tregohet hezitus derisa të qartësohet situata politike, derisa të qartësohen linjat e reja që do ndjeki ajo parti apo ai koalicion që do vinë në pushtet. Kështu që në këtë sens, edhe tani, megjithëse një pjesë e madhe e treguzve ekonomik dhe financiar të vendit, patën sipas raporteve edhe të Instatit, Bankës së Shqipërisë, po dhe të institucioneve ndërkombëtare, janë pozitive dhe duket që Shqipëria ka hyrë në një trend pozitiv, pavarësisht se ekonomia është kurt bardhëzi dhe s'mund të thuash 100% mirë ose 100% keq, po gjendja në përgjithësi duket që ka trende përmirësimi. Situata kaq konfliktuale politike, pa zgjidhje në horizont, natyrisht që do të japë ndikim dhe ndikim do të japë shumë negativ. Ndoshta nuk e jep në tregusit e tremujorit 2, po do të japë në tregusit e tremujorit 3 dhe tremujorit 4. Dhe mjafton të nënvizojmë rastin investitorët e huaj në masë mendojnë që duhet presin shtatorin ose tetorin për para se të marrin një vendim. Shumë investitorë dhe biznese vendase për momentin deklarojnë që punojnë nën kapacitet, po që s'ka ndërmend bëjnë investime se nuk e dinë se si do shkojë situata. Dhe pjesa e tretë, ndoshta edhe më e rëndë, është edhe fakti që nëse ne harxojmë gjithë energjitë për të zgjidhur një konflikt dhe një nyje politike, kush do interesohet për ekonominë dhe për gjithë vendimarrjen shumë të rëndësishme që ka nevojë ekonomia. Gjithë energjitë politike të institucioneve harxohen për një konfliktualitet politik që nuk duket në horizont që do ketë në zgjidhje të shpejtë. Dhe për pasoj, ekonomia ngelet si thosh e braktisur në këtë rast dhe efektet i jep dhe efektet e ekonomisë janë gjithmonë efekte afatgjata që nuk korrigjohen aq kollaj. Profesor, falenderoj për intervistën. Faleminderit.